30 prilli është afati i fundit për pagesën e tremujorit të parë të tatimit në pronë. Por nga ky fillim vit që kur u njoftua se faturat u rrëtën gjatë këtyre 3 muajve ka pasur rënje të pagesave me që ministri i financave Hekuran Murati pati premtuar faljen e 100 eurove. Monitoruesit të drejtave të njerëzit këtë rritje cilësojnë si të papranueshme. Por derisa shtrajtohen qaq shumë në masë kaq të madhe, pa ndonjë studim më të thellë të tatimit të mbronë, por neve është plaçkitje. Komunat kërkuan shtyrjen e vendimit për shtrejtim, njësoj sikur edhe deputetët opozitar. Cila e një projekt ligjit të ri, do të rregullon që për këtë vit të vlerësohet prapë me vitet e kaluara dhe pastaj të kemi edhe një rivlerësim të drejtë të situatës për shkak të krizës së madhe ekonomike. Por as për këtë e as për faljen e një pjese të borxhit nuk morën përgjigje asociacioni i komunave. Ministri ja kanë propozuar një draft faljes borxheve, arsye pse e kanë tavolinë njëjtë, sikur se edhe draftin e ligjit që ka desqen si vjet në azil legislativë, nuk e di. Është çështje ministri. Njësoj si edhe televizioni që për këtë çështje nga Ministria e Financave nuk pranoi përgjigje.